Kështu që e para që, dhe më thënë, video e fundit në fakt ju referova për të bashkëbisedu me juve si ta zbusim papunësin. Vetë tema është kogja intriguese, titulli i temës, ndërka që po presë dhe komente tuaja në këtë drejtë. Po, në fakt, është fjallë popullorë që dhe gjithë e keqe e ka nga një të mirë, apo edhe gjithë e mirë e ka nga një të keqe. Kështu që edhe në rastin e koronavirusit, do më thonë, është një e keqe, po ka me siguri edhe shumë të mirë, dhe është detyre jona që t'i gjejmë cilat janë ato të mira që nësillë koronavirusi. E mendoj që sa ma shumë që mendojmë, sa ma shumë që javojmë vetët këtë pytje, shofim ma shumë gjana që i ka të mira. Do më thonë, normal që ka njerë që janë dëmtu në aspektin e rogës, ose ka ndërmarë që janë afektu në aspektin e tyrave, ka të tjilë edhe që kanë bankrotu, do më thonë. Po, gjithmonë, do më thonë, duhet ma mirë në e qëtë neve nëse jemi pozitiv edhe mendojmë cila është e mira nga kjo e keqe që nga vjen. Edhe, shemull, edhe në rastet më të këqia, ku do të të ka hupe edhe biznesin në bankroton, ndoshta edhe s'ka qenë biznesin maj mirë, ose ndoshta edhe e ka meritu me bankrotuaj biznes edhe me fillunit tjetër. Do me thonë, duhet gjithmonë të mësohemi, të mendojmë pozitivisht edhe, do me thonë, kur në ndodhë diçka e keqe, të mos ta mendojnë që është fundi, po ndoshta është fundi një cikli dhe mundësia për fillim e një cikli hala më të mirë.